Yeah, I mean everyone loves to travel, po, I'm sure, like të gjithë duan që të udhëtojnë, me thënë të drejtën. And like, you know, at first it started dhe në fillim filloi thjesht vetëm duke marr kamerën dhe duke bërë video të vogla me kamera GoPro, por para 5 vitesh aty kuptova që kjo është diçka që mund ta bëj si profesion, që mund ta bëj për 10 orë në ditë. Dhe fillova që të bëj gjithmonë më shumë filma që të kisha para dhe mund të krijoja një karrierë time. Dhe para disa vitesh i lash punën që kisha. Cila ishte puna që bëja? Previously I was an engineer. Në fillim kam qenë inxhinier dhe isha inxhinier IT që bëra kodimet. Dhe le këtë punë për të vazhduar, për të qenë një filmmaker, my parents were definitely not. Prindrit e mi nuk kishin as pak të lumtur. Dhe tani më shtesin gjithmonë më shumë. But yeah, it was I was not a big fan of. Nuk kisha një fan si madh që të qëndroja në një laborator, sepse pjesa më e madhe e jetës time do të ishte e humbur në kohën tim të lirë, prandaj kjo ishte ëndra që un doja të kisha. Jo thjesht vetëm të udhëtoja, por edhe të bëja editimin e filmave.